Çfarë është ekstremizmi I dhunshëm? Ekstremizmi I dhunshëm janë besime dhe veprime që mbështesin ose përdorin dhunën për të ngulitur pikpamje ideologjike, fetare ose politike. Ekstremizmi gjithashtu nën kupton mosdhënien e qëllimshme të mundësive dhe moslejimin e pikpamjeve të ndryshme, mbi vlerësimin sistematik të pikpamjes personale dhe nën vlerësimin e vazhdueshëm të pikpamjes së tjetrit, imponimin e qëllimshëm të ideve dhe pikpamjeve personale. Kujdes! Të gjitha llojet e ekstremizmit janë të dëmshme dhe të rrezikshme për individin dhe shoqërinë. Cilat janë disa shenja të para të mundshme të ekstremizmit? Shkëputje menjëhershme e qëndrueshme dhe e fortë nga shoqëria, shkolla apo familja. Shtimi konflikteve dhe konflikteve të dhunshme në familje, shoqëri dhe komunitet. Ndryshime të forta në sjellje dhe qëndrime, të cilat mbështesin mosdhëvillimin e bashkëveprimit shoqëror. Ndjekje e rregullt dhe pjesëmarrje në rrjete dhe media sociale që transmetojnë gjuhën e urrëties. Cili është roli I edukimit? Edukimi mund të zhvillojë përfshirjen dhe kohezionin shoqëror, zhvillimin e njohurive dhe aftësive të angazhimit civil dhe qytetar demokratik, promovimin e vlerave si solidaritet, respektimi diversitetit, respektimi të drejtave të njeriut, respekt dhe tolerancë. Shkolla mund të ndihmojë në identifikimin e hershëm të nxënësve që shfaqin sjellje ekstremiste përmes ngurajimit të mendimit ndryshe dhe mendimit kritik. Zhvillimi të aftësive jetësore dhe shoqërore, zhvillimi të aftësive komunikuese, njohëse, të sjelljes dhe menaxhimin efektiv të konflikteve. Por si mund të ndihmojnë vetë të rinjtë në parandalimin e dukurive të tilla? Duke ngritur zërin dhe duke reaguar për çështjet që I shqetësojnë, përmes pjesëmarrjes në menaxhimin e shkollës, qeverisjes vendore dhe jetës komunitare.